Unë as për traditë, as për asgjë. Të shkërdhen rob dynjoja dhe pik. Bo provë ti zgjate mas pikës. T'hik fisi. Jo më familja, edhe fisi t'hik me rob shpia. Mirë, mos beso. Mos të rafshin për pjesë, vlla. T'rujt zoti familjen me rob shpia. Mos beso ti, mos beso. Në rregull, t'rujt zoti familjen, vlla. Vazhdo ti, vazhdo. Vazhdo, vazhdo. Vazhdo prap, vazhdo, vazhdo. Vetëm unë e di kush i ka gjujt. Asnjëri tjetër. Vetëm unë i di të gjitha. Unë ça s'di, unë ça s'kam, unë ça nuk di edhe ça nuk kam. Shkoni te profili im edhe shifni videon e parë. Jo shika më, por shuka, shuka, shuka. E di kush është shuka? Hmm. Trafin shokët e shukës. Mhm. Qesh, qesh, ti qesh. Qesh, prap, qesh. Ça të bëjnë shokët e shukës, të kapin, trafin, të lejnë edhe dy si robqirë, e shef. Edhe pa dalë me ftyrë, pa u morë vesh se kush i ka rrafë, se janë budalli kalamajt. O mrezo, janë kalamaj të zgjut, po janë edhe ca kalamaj budallej, ca kalamaj s'dun mi pa njerëzit se kush i ka rraf. Dun me pa vetëm se kush u ka rraf, jo kush i ka rraf. Po kush u ka rraf. Apo jo majonezë, t'rujt zoti moll. I boni inatçorët e mi me fut gishtën në byth. Ajo video vlla ka qenë verë. Me të thënë drejtën ka qenë verë. Unë nuk rrej, se nuk jam rëpqirë me rrejt, as nuk më leverdis me rrejt. E kam nxjerr nga i diskotekë, ja harrova emrin asaj diskotekës për momentin, ja harrova emrin me rob shpia. Kush e din si muhabetet ma kujtoj emrin e i diskoteke këtu? Bravo, Shuka është nga lagja 18, po normal janë çuni lagjes, bro, po nuk e din gjithë të gjona. E unë do thënë, Shuka ka qenë edhe aty, a kupton? Po nis. Nuk i dini të gjithë. Janë se gjona. U e keni te profili im, pa shku te profili jot. O, 47. E keni te profili im të hongër dajak lim hoti. Dajak, dajak, jo, dajak, ça keni pa jo, o breza, s'keni pa, unë e kam video 1 minutë e 15 sekonda. Po janë kanë dalë njerëzit me fytyrë, duhet me ja blloku fytyrën robëve. Normal që e kam video tjetër, unë e kam videon, asnjëri tjetër nuk e ka. Vetëm unë e kam videon. Vetëm unë, asnjëri tjetër nuk e ka. Unë e kam videon e gjatë 11 minutë, 1 minutë e 15 sekonda. E keni te profili videon e limit të hongër dajak. A është që të bëjnë çuna, trafin edhe ta bëjnë virale mas i viti. Vetëm unë e kam atë videon, asnjëri tjetër nuk e ka, për zotë. Ka ndodhë në verë 2025. Unë ça s'kam lloj-lloj videosh tjera, ça nuk kam lloj-lloj videosh tjera që nuk du mi shpërnda se nuk më takon mi shpërnda mu ato video se janë njerëz tjerë në mes. A kupton, me ngju se si kërkoj njerëzit falje edhe se si kër, edhe se si paguj njerëzit gjoba. Ato rob që ju duken ju këtu më të fortit, ato kanë paguj, ato pagujnë me gjoba. Ai që ju duket më i fortë ai paguj gjobë. Po nuk bëhen të gjitha publike këtu se nuk jam edhe tani hongra mut kot e zgjat e çik shumë muhabeti se dal unë varikare nuk dini. Po hajt më ma bytha vetë më nejherë. Po do s'ke ça me, po ça do bësh? Do do pagush jo, po të shkërdhej rob dynjoja o zemra. Nuk i njihni njerëzit mirë. Po hajt më ma bytha vetë më që rri e flas të kot. I ka dash kare e kanë rrah vlla. Ka dhe për qef kare, tref dynjoja për qef të karit, më zemra, i do kare tjetri, pa pagesë, pa gjo, tref, fu dajak, tref. Do thosh ti pse, i ka dash kare. Që ti bësh? S'ke që mi bë, se tref e të lenë aty, që ti bësh? Po që të mi bo i herë? Janë 40 vetë ato. 40 vetë të kapin ballafaqim fytyrë, ta shikosh tjetrin sy për sy. E kupton? Ta shti frikën tjetri vetë me të pa sy për sy ta shti frikën. Të shkërdhen në rob të futi dajak, të bo dhe video, të lënë tokë aty, të shqi dhe dashnorën. E kupton, të shofi dhe dashnorën se si ha dajak. Ajo robqire, ajo bjondja. E fejumja e Lim Hotit. E kanë qi çunat e tetëmbëdhjetës. Unë s'du me përmend emra se vari karin se s'ka ça më duhet. Po më na leni rahat. Na leni rahat zemra se nuk ka lezet. Kur s'ka lezet, s'ka lezet. Do thush ti, ça pune ke ti, unë ça pune kam, unë i kam thënë jetës ik pirdhu zemra. Pavarësisht se ju nuk i dini gjithë gjërat, hallet e mia, problemet, unë për unë vdek se vdek jam. A më hakari mu se më pagujt, a di sa lek bë koka ime me më vra mu? 5.000 deri më 10.000. Po boni ma shumë ja qifsha rob rrencit. Po boni ma shumë se koka ime dhe koka e gjithëve që i ke këtu në TikTok. Hajde rrini në Europë, hajde rrini në Europë, po nuk na boni koka e çdo shqiptari nga 5.000 deri më 10.000 ja qifsha rob rrencit. Kujt i djegi le ta maj, që t'i bim shkurt. Në rregull, mos besoni pra, plasi kare. Po të rini në Europë, jo me net në Kinë, në Amerikanë. U për nënta o zemra. Shifeni te profili im videon e parë, ju lutem. Unë nuk e them kot, po Kiqe, shpirti im i vogël, zemra ime, hajde pak tu shpirti.